Shkojmë edhe njëherë tek ambientet afër teatrit kombëtar, ku pritet pra nga momenti në moment që në ceremoninë e nisjes së punimeve të jetë kryeministri Edi Rama dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës, ndërkohë nga ana tjetër, mbështetës të Partisë Demokratike dhe të Aleancës për Teatrin janë mbledhur në pika të ndryshme që të çojnë tek vendodhja e teatrit të ri. Në këto momente do të lidhem me gazetarin ton Ardit Hoxha për të parë se çfarë po ndodh atje. Ardit, përshëndetje sërish. Atë çfarë po ndodh aty? Esmeralda, ende në fakt nuk ka nisur në farë mënyre dhe protesta, duke qenë se edhe organizatorët e protestës, aktivistët e Partisë Demokratike dhe ata të Aleancës për Teatrin presin mbërritjen e kryeministrit, por në fakt unë do provoj në këtë moment që mendimin e operatorit Kudret Plakut të pyesim dhe një nga organizatorët e këtij tubimit të sotëm, në fakt, që është zonja Adriana Kalaja. Zonja Kalaja, përshëndetje, jemi live në Euronews Albania. Përshëndetje. Cili është motivi dhe arsyeja e kësaj proteste që ju keni thirrur ditën e sotme dhe çfarë kërkoni, duke qenë se ajo kauza për një teatr të ri, që ka qenë një nga kauzat e Aleancës, sot po fillon dhe po merr rjet me hedhjen e themeleve të teatrit të ri kombëtar. Unë, në fakt, doja të shpjegoja për para publikut që protesta jo në sotshme nuk lidhet pra me kundërshtimin që kemi ne me një teatr të ri, si që mundohet pushteti, si që mundohen mafia e betonit e përfajsuar nga Edi Rama dhe Rion Velia në ta propagandojnë. Ne jemi kundra fillimit të një vepre në sheshin e teatrit kombëtar, që vetëm teatr nuk është, por është një qendër tregtare, pas të cilës do jenë dhe disa kulla që do ngrihen aty, veprime të cilat bien ndesh me vendimin e gjykatës kushtetuese, i cili ka shpallur antikushtetues vendimin e transferimit të pronës së teatrit kombëtar nga Ministria e Kulturës tek Bashkia e Tiranës, duke detyruar Bashkin Tiranë të kthej pronën siç ka qenë me 7 maj të 2020-s, pra një ditë përpara se të firmose nga Këshilli i Ministrave transferimi i pronës. Zonja Kalaja, ku bazoheni kur thoni që aty nuk do ndërtohet një teatr i ri kombëtar, po do ndërtohet një qendër tregtare me kulla? Sepse ne kemi parë projektin, pavarësisht se projekti që sot po shitet, gjoja sigur është bërë një tender për një projekt të ri, mund shikoni dhe nga fotot e pamjes së jashtme, është po projekti i Bjarke Ingels, është një projekt i cili është propozuar që në 2018-ën nga shoqëria Fusha SHPK, me ligjin Fusha SHPK, ligji i cili edhe ky u shfuqizua nga gjykata kushtetuese, dhe në maj të 2020-s, Erion Velia i tha që ne do fillojmë punimet për teatrin e ri bazuar në këtë projekt, dhe si pas të gjithë provave që ne disponojmë dhe kemi quar në SPAK, edhe tenderi gjoja i organizuar për projektin e teatrit të ri, është tenderi mbi projektin e Bjarke Ingels, një projekt korruptiv i cili e theksova dhe vazhdoj ta theksoj, është një qendër tregtare bashngjitur disa kullave të cilat do të prishin jo vetëm gjithë qendrën historike të Tiranës, po do të jetë një goditje shumë e madhe për trashëgiminë kulturore. Do tentoni ta pengoni nisjen e punimeve apo do të jetë protestë simbolike? Jo, jo, do tentojmë ta pengojmë. Kjo nuk mbaron, nuk mbaron, do t'i shikoni në ditët në vijim. Nuk mendoj unë që Bashkia Tiranë do vijoj punimet për ditë me forca policie. Në një mënyrë apo në një tjetër ne do përballemi edhe fizikisht për t'i ndaluar, por nga ana tjetër, nga pikpamja ligjore, ne sot ju drejtuam gjykatës kushtetuese, kemi kërkuar pezullimin e punimeve sepse nuk është ekzekutuar vendimi gjykatës kushtetuese, po kështu ditën e ëmë jemi drejtuar gjykatës Strasbourg me një kërkes për pezullimin në bazë të nenit 39, një kërkes emergjente për pezullimin e punimeve, për shkak se cënohet ekzekutimi vendimit gjykatës kushtetuese. Pra, ne protestën, përballjen dhe qëndresën tonë do ta vazhdojmë, siç e kemi vijuar që nga 8 shkurti i 2018-s, por edhe duke pritur edhe mendimet e gjykatave qoftë të kushtetuses, qoftë të Strasburgut. Faleminderit juve. Ardit, janë mbledhur në ambientet të tjera përfaqësues të mbështetës të Partisë Demokratike apo vetëm aty në hyrje, dhe aty pritet të hyjë kryeministri apo do të përdorë hyrje të tjera? Në fakt, grumbullimi që shohim
Grumbullimi që shohim këtu tek pjesa përballë Ministrisë së Brendshme është grumbullimi më i madh i protestuesve. Në fakt ka disa qytetarë që janë mbledhur edhe në dy pikat e tjera, në pjesën tjetër të pedonales dhe në pjesën ku është duke u bërë hyrja e personaliteteve të ftuara në ceremoninë që do të nisë pas pak. Ende në fakt nuk e kemi shumë të qartë nëse kryeministri do të preferojë që të hyjë nga kjo pjesë që ne po shohim në këtë në këto momente, apo do të preferoj që të hyjë nga pjesa tjetër ku më herët në fakt ka hyrë edhe kryetari bashkisë së Tiranës, zoti Erjon Velia. Po, siç mund ta shohim, nëse mundem Esmeralda e gjithë perimetri, duke filluar që nga pjesa e galerisë kombëtare të arteve, pedonalia, rrethuar gjithë Ministria Brendshme, është me forcat shumta të policisë bashkiake, por gjithashtu edhe një numër i konsiderueshëm i punonjësve të gardës, të cilat sigurisht janë përgjegjës për ruajtjen e sigurisë dhe të qetësisë në çdo aktivitet ku merr pjesë kryeministri. Zoti Rama ka mbritur ende, ke ndonjë informacion? Jo, ende nuk kam rritur zoti Rama, kam rritur deri tani i gjithë stafi i sigurisë që i paraprin në një farë mënyre mbërritjes kryeministit Rama, por vetë zoti Rama ende nuk ka ardhur, pasi edhe ceremonia zyrtare në fakt e paralajmëruar ende nuk ka filluar. Ajo që mund të shohim nga ky plan këtu është që disa mjetet të tonazhit të rënd prej mëngjesit të ditës sotme janë vendosur dhe stacionuar në pjesën e teatrit të ri kombëtar, aty ku pritet të nisë dhe simbolikisht punimet për teatrin e ri kombëtar të Tiranës. Po, çfarë kanë menduar të bëjnë ata protestues? Thjesht do qëndrojnë aty, do tentojnë të futen brenda ambienteve? Kanë ndonjë informacion se si do të mundohen të pengojnë gjatë ditës së sotme punimet? Është deri diku e paqartë edhe kjo pjesë, Esmeralda, pasi siç neve ndoqëm pak minuta më parë, zonja Adriana Kalaje, e cila është një nga aktivistët e Aleancës për Teatrin, por prej disa muajsh edhe pjesë e Partisë Demokratike të drejtuar nga zoti Berisha, deklaroi që do të tentohet që të ndalohet zhvillimi i projektit me çdo mënyrë, madje duke theksuar që do të protestuesit do të tentojnë që edhe me dhunë mos të lejojnë vijimin e punimeve. Ndërkohë, nga kontaktet që unë kam pasur gjatë mëngjesit sot me disa zyrtarë të tjerë të Partisë Demokratike, nuk më është më konfirmuar për një protest të dhunshme, le themi që të përdoret forcë apo të krijohet një përplasje mes protestuesve dhe forcave të policisë bashkiake, të cilat kanë rrethuar gjithë perimetrin. Mirardi, të falenderoj për këtë informacion të këtyre momenteve të fundit. Kemi sërish lidhje të tjera së bashku. Shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak.